Apo në të kujtesa sportit jemi me sfidën e pjesës së dytë Golden Eagle Ylli Vllaznimi 46-39 rezultati i pjesës së parë, shini edhe përqindjet në parket nga skuadrat. Vllaznimi fitoi çerekun e parë, Ylli e fitoi të dytin me përsi të me dy shifra dhe jo rastësisht është me dy posedime në përsi. Do të jetë një pjesë së dytë interesante gjithashtu, një Vllaznim i cili u mundua ta mbajë një duket në niksin e partë të me cilin këshin lënë sezonin e kaluar, ndërko nuk e gjetën në pjesën e partë të këtiri sënë. Chris Harris, 13 pik, 4 rebounde, ishte lejtari më efektiv të ekipi i Golden Eagle Ylli, ndërko të skuadra e Vllaznimit, e dim që funksionoj Ager, 15 pik, por ende për të kontribua në nivel tjetër të lojës, saj për këtë asistimeve dhe të bave të këthyja në mbrapshtë. Gati për njësë edhe pjesa e dytë. Po i përmendi edhe njëre pashet. Është Davis, Threat, Shala, Valen Bunjaku dhe Chris Harris të ekipi kampionëve. Ndërko të Vllaznimi është Arber Sinani, Harris, Edger, Zekici dhe Demonte Idod. Davis. Rashuan Davis për Shalën. Dhe e tobi taj për sëri. Pak sa nuk e vjedhë këtë top Chris Harris. Davis ka dhe 4 sekund. Bëgjë e mire Vllaznimit. Aksioni pari i mësafirëve në pjesën e dytë. Edger. Në skrin nga Dod. Levizmir Zekici. E mendoj për Dodin topi umbër. Dhe për pak sa nuk e vjedhë ato Edger. Threat. Del Bunjaku për një treshe. Larkë për të shënuar. Zekici e kontrolon reboundin në mbrojtje. Dod. Edger është lëni vetëm për tre. Qëmë branda. I pa penguar dhe ja ku këthejet për sërin e loj skuadra Vllaznimit me një treshe në fillim të çerekut të tretë. 46-42 rezultati tani. Përgjigjet, Davis. Me një dyshe, 48-42. Edger. Harris. Vajtjeni, vajtjeni në radhës. Bunjaku. Ishte i menduar aj pasim për Chris Harris. Mbrojtje mire dot, Threat. Mbyllet në vënes nga Edger, por nuk vendos që të shkoj Threat për tre, apo diçka tjetër. Tani do të provoj, jo të shënoj. Arber Sinani siguron reboundin. Që është edhe reboundi i parë në loj për të. Dodd është në mismatch. I vjen dima, i lën vetëm. Ager nuk shënon këtë herë. 48-42. Davis. Drilon Shala. Davis për 3 i shkurtër. Reboundi është në duart e Zekicit. Vincent Ager është i vetëm. Jordan Harris. Provoj për 3. Larkë qënoj. Threat është lëni vetëm, nuk u përcol deri në fund. Nga Edger gaboj, dhe ja kusht tani një përsi prej 50-42.
Sinoni, Luan met Dodd, Monte Dodd, la seconda nel fondo di Ager per tre, rebound di profondità, non controllo Scholes, Topi Humber, e via di Burim Zekic, inizia Jordan Harris, Meliazzi Arin Shannon, nel Kunder Sbritje, passa di et 44. Lui solide nga të dy ekipet. Threat. Ager lën ty threat. Rilën Shala. Gabim në hapa. Bashir. Është në vend të Davizit. Dodd, dueli me Chris Harris, Demonte Dodd, në stilin e një qendre klasike, në brendësi, arin që që e atop në kosh, Thread, Shala, u që far pasimi mirë, Bashir, është fauluar nga Arber Sinani, e gabim teknik për Demonte Dodd. Shtu thot Andrej Goçaj, dy tira tjenë për Ahmet Bashir. Personalja është kruar nëse nuk gaboj për Arber Sinanin. Qëllon Bashir në të parën. Kallën një mundësi tjetër. Sinani del me reboundin në mbrojtje. Asë një gjuajtje nuk funksionoj për Ahmet Bashirin. Jordan Harris. Në gjusë më distancë, larë për të shënuar. Threat. Gabim në hapa nga Drilon Shala. Henrik Shirko me gjazët a zënë dësaj Shalën. Apo jo, në fakt, është Chris Harris që është ullur. E shohin edhe reagimet e Demonte Dodd. Nisë të eqër. Poloshka është në lojë për skuadrën e vlaznimit. Tani Poloshka shkon vetë, përdor tabelën, arrin shënon. Don Poloshka, shfrytëzoi hapësirën e lejuar. E sulmoi shumë mirë, hyri aty ku ndihet rehat për gjuajtur. E përmes tabelës arriti të shënonte. Mbrojtje shumë mirë ti tani në Bunjakun. Dhe fauli është i Poloshkës. Kishte faul për dëm vllaznimi, nuk ka bërë asnjë faul deri tani. Është person në fakt. Është e dyta, sepse më herët Arber Sinani kërkoi falje. Tje topin anash, skuadra yllit. Threat për tre, qonë brenda, qëfar? Give and go, e haroj Ager, kontributi ti defensiv, la për dëshirua në atë aksion, e bën të apaguaj për një gjëtë të tilë, i mrekullu është mi gjejtë threat, dhe një ylli që, po e kontrolon lojen, që nga qereku i dytë. Poloshka, ndosë të depërtoj, e nxjerë e gjerin për tre, ky nga propa për Zekicin, topi umbër i Zekicin, nga Ager,
Enzori për 3 palloshka, të vetëm mund të shkonte edhe në depërtim deri në fund, por gaboi. Gjej thret. Është dyfishuar thret, Shirko. Dhe një shënim fantastik nga Erik Shirko. Dhe një lob gjuajtje. E gjernisët në aksionin e radhës për skuadrën e Vllaznimit. Ja, shohim Polloshka Samir për Sinanin. E ka parë të vetëm dhe është William Brown. And one. Për William Brown. Në gjua edhe një të lirë. Edhe njëre. Pikët e shënuara nga Luqendra e Vllaznimit. Kjo pasre që po funksionon shumë mirë për skuadrën gjakovare. Aspektin e sulmit. E qëllon edhe të lirën. Brown, 55, 51. Valon Bunjaku. Shkon për tre, Bunjaku e qon brenda. Në duket. E kishtë të shkelur vjen apo jo. Është treshe, 58, 51. Zekiqi, mat për një treshe. Polloshka bugur për Burim Zekiqin. Nuk përgjigjet. Gjuajtja ishte e mirë. 58, 51. Në kundërshtojmë tani yllin. Gjallet edhe atmosfera në 13 qershori. E Shala. Jo, të shënoj këte. Shirko me rebound. Shirko me pik. Time out. A skuadra Vllaznimit. Super paraqitje e Golden Eagle yllit. Në tre aksionet e fundit shënojnë. Në kohë lëpë për dëshirua në aspektin defensiv, skuadra Vllaznimit. Do këtejmë pas pak, qëndrajmë e kësporte. Një atmosfere mrekullueshme në 13 qershori, Golden Eagle ylli po fiton 60-51. Kjo sepse 3 pikë shkuan shumë mirë për ta nga 15 tentime, 5 herë shënuan Ndërkoshini, 7 tentime më shumë ka Vllaznimi. Për asë sa kanë shënuar ylli në 7 tentime më pak. Qojmë është një aksion shumë i rëndësishëm i skuadrës së Vllaznimit, 3 basketbolist. Gabim në hapa. Nga Polloshka ishin 3 basketbolist që nuk pajtohet Polloshka me atë gabim në hapa që ju shkrua ati thret fauli i Polloshkës. Do t'jenë 2 lira për gjej thret. Ka bënë të parën. Gjej thret. Qëllon të dytën tani 10 për para ylli. Dhe kjo atmosferë dëshmon për gëzimin që kanë
tifozët vendës, tifozët e skuadrës kampione, Poloshka dhe Koshi. Përse i dëmë Poloshka. E vizë shumë mirë për Ejgjër. Poloshka, pasimi i Ejgjër. I gabuar. Në tjetër top i umbër i ti. Gjej thret tani. Një minutë e gjysmë për shkuar. Kërkohet Shirko. Gjej thret në të. Më falni. Është Ejgjër në të. Shirko shënon. Mbrojtje që lë për të shiruar nga Anthony Ejgjër. Koshi. Ejgjër provon nga larkësia, larkë për të shënuar edhe këtë herë. 63-51. Shkëputje e cila do të jetë vështirë për të thyer pastaj e skuadrës së yllit. Kjo mund të jetë fitoria e parë për ta, edhe pse është herët që të flasim për të. Henrik Shirko nuk shënon skuar rebound. Pik për Bashir. Koshi. Ejgjër për tre, një aksion i bukur kë, nuk shënon. Anthony Ejgjër. Aksion i rallës dhe i fundit për skuadrën e yllit. Faoli William Brown. 2 sekunda pa përfunduar Çeregu i tretë. Time out nga Adis Beqiragic. Kthyer me vazhdimin e komentimit, 2 sekonda për skuadrën e Golden Eagle Yllit që të lirohen dhe të shënojnë ndoshta një kosh i cili do ta krijonte epërsim pothuajse si të pathyeshme. Për ta, ja Shirko një aksion i shkruar mirë për Bashir. E përfundon Çereku i tretë. 65-51. Ne jemi dëshmitar të një Çereku të katërt me një përsi të lartë të skuadrës së Golden Eagle Yllit që e fituan serimin e tretë 19-12. Thank you.
E mi kthyer me vazhdimin e komentimin të Çerikut të katërt, 65-51. Një loj interesante në palestën 13 qershori, ku Golden Eagle Yllir duke fituar me 14 e përsi. Niset aksioni, Polloshka, Koshi, Edger, Dodde, William Brown. Vet fantastik, oj, pa fat. Por është Dodd atje për ta përmirësuar, and one. Për Demonte Dodd. Edhe një herë depërtimin që bën Polloshka, arrin të kalon 4 litar. Del vet për kosh, i pa fat në atë finalizim, por është Dodd atje që konteston topin kthyes dhe ja delta çoj brenda. Duke shënuar edhe gjuajtjen e lirë. 65-54. Thret një pasimi bukur i tipër. Drilon shalën që më ke pati të vështirë ta finalizoj atë aksion. Koshi. Polloshka në mundësi të gjuaj për tre, vendos të depërtoj, shkon vetë, arrin, shënon! Fantastik, dëmë Polloshka! Tre tani në, give and go për Shirkon, e këthem bukur për Drilon Zhalën! I jashtë zakonshëm në këtë cerek të katërt, bën dy kosha tejet vendimtar për skuadrën e ti që nuk lejon skuadrën Gjakovare të afrohet në rezultat. Ti Koshi. Polloshka, është lëni vetëm, vendos të depërtoj. Këtëherë nuk arrin e kishtë të vështirë, nuk arrin shënën e kishtë të vështirë, sepse u blokua rruga deri te Koshi, thret, Bashir, për Valon Bunjakun. Ahmed Bashir, shkon vetë, jo për të shënuar, Dodd, arrin siguroj reboundin, e gabon këtu ati Koshi, Valon Bunjaku për tre shënon. Kjo është kur s'ka rebound. E vështirë që të kthejë në rezultat skuadra Gjakovare. 72-56. Po dominon Golden Eagle Ylli. Dhe brohëritje të dëshmojnë më së miri për kënaqësinë që po përjetojnë tifozët në palestrën. Qershori, ja dhe njëra, kjo ajt topi umbër dhe kjo treshe e Valon Bunjakut. 13 pik për Valon Bunjakun. Në fakt, dyshe pas ka qenë, kërkoj falje. 12 pik për Valon Bunjakun. Po të jemi përsëri bash pas këti timeouti të thirrur nga Franco Sterle. Aksioni rallës për skuadrën e Vllaznimit, Sinani, Harris, Zekiqi, Dasyla e Demonte Dodd për skuadrën e Vllaznimit, ndërkohë Bunjaku, Thret, Bashir, Shirko dhe Shala të skuadra e Yllit. Një rebound për Bashir pasi Dasyla nuk arrin shënon, një faul tani në Burim Zekiqin në gjej Thretin.
Ishte fauli i parë në e shojmë edhe Davis që po ati lojë shumë të mirë ofenzive dhe të shikojnë rastin e fundit nëse ishte gjuajtje apo pasim, regjia nëse mund në erë një anafruar pra në Ajeresit, Dyshja, Goçaj dhe Uglari. Ta shojmë edhe njëre, që fanë gjau në këtë aksion. Pauli Zeki që duke tjetë për para se të qoj për gjuajtje Gjej Tret. Shojmë se si, qëfar do të vendosin Dyshja gjyqtarëve. Atë dhe Goçaj dhe Eldin Uglari po konsultohen njëri me tjetëri nëse mund në apë një edhe një regjia kërkojnë nështë nga i këndi për bal edhe një ja nga kjo këndë është atë qirë më së miri koha kur Zekiqi e bën faulin ndërko vazhda aksionit e tjetë faul jo për gjuajtje por do të njëse topi anash konfirmohet nga Goçaj, që është edhe kryesues i treshës së gjyqtarëve. Në fakt, Eldin Uglari është kryesues i treshës së gjyqtarëve. Shirko, dueli me Harris, shkon vetë Shirko, shkon vetë. Luaj fantastike, u rotullua dhe e gjeti rrugën e koshit. Ja Harris, topi humbur i tje, ka humbur nga Valem Bunjaku topi, pastaj e humbi Gjej Tret. Nevri Kosor edhe Arber Sinani me Gjej Tretin që po e mbante topin. Me faqe Jordan Harris nuk e Jordan Harris. Në pasim shumë i mirë për Dodin nga Jordan Harris këtë herë. Nuk e pati të vështirë ta finalizonte atë kosh dhe Montej Dodd. Gjej Tret tani. Kombinimi me Shirkon, levizje mire Bunjaku të injëroj Shirko. Gjej Tret. Dhe më brenda me ndonë qohet, mbrojtje mire do të bëjë Shirko nga larkësia, jo për të shënuar gëtër. Fauli është i Arber Sinanit, ishte afer Eldin Uglari, ka parë një shtyrje. E kjo i kushton me një personalje të rijut Sinani, ja dhe njere. Fauli në Ahmed Bashirin. Nërko Chris Harris, gati për të këthyën parket. Alon Bunjaku. Pasimi është për Gjej Tret. Mbi Harrisin, i shkurtër këtër. Dhe Montej Dodd. Me reboundin e ti të 10. Tani ka dhe shifra dy fishta për dhe Montej Doddin. 90 pik, 10 rebounde. Bërin Zekiqi shkon vet, shënon vet. Pikët e 4 të atë burimit. Në tentimin e ti të 5 nga parketi arin shënon. 2 pikët më erët i kishtë nga të lirat. Valon Bunjaku. Njës në aksonin e rallë, 73-60. 5 minuta e 45 sekonda për të shkuar dhe në fund të kësaj loje. Gjej Tret ndalët për treshe, jo të shënaj këtër, por është Chris Harris, që siguran një aksion tjetër për skuadrën e ti. Tret. Pauli Burim Zekicit
4 vjetat dhe të pare se co e gjej 3 dhe të gati për të këthyrë në lojë Rashuan Davis, i cili pati me të vërtet një ndeshje shumë të mirë nga banka, pas 15 pik, 2 rebounde, 3 asistime. Nërkote skuadra vllaznimit, gardat amerikane nuk ishin edhe aq shumë të suksesshme. Harris me 3 topa të humbur, Edger me 2, 5 topa të humbur vetëm nga backcourti amerikan të skuadra vllaznimit. Falem Bunjaku, mbrojtje shumë mire Dodd, i cili e blokoi. Një rast tjetër për skuadrën e yllit. 2 sekonda qohet Rashuan Davis. Falem Bunjaku që siguron reboundin në son, një jashtë zakon që Mbunjaku. Shalja për Bashir, i dy fishuar, e nxjerr disi topin për Shaljen, dhe ka vjedhur Arbër Sinani. Burim Zekiqi në kundër zbritje. Ndalet Dodd dhe Jordan Harris. Arbër Sinani në nësyla për Sinanin, Harris kanë edhe 14 sekunda tjera. Jordan Harris për 3, më në fund shkon diçka për Jordan Harrisin. Pikët e 10-at e tij, tentimi i parë në pjesën e dytë për 3 nga Jordan Harris, i cili arrin shënon. Është edhe treshja e tij e parë dhe tani e përsia është ngushtuar në 10 pikë në timeout i kërkuar nga Adis Beçiragic. Ta 28 sekonda për të shkuar deri në fund të kohës së rregullt, pak fisha në pik dhe në rebounde. Vizje fantastike Valon Bunjakut, e mashtroj Arbër Sinanin, u këthyje për qënuar pastaj playmaker i reprezentacionit Kosovës. Valon Bunjakut tani ka 14 pik. Fazën e ndësim të skuadra e yllit, është këthyjer Pepaj në loj, është ullur Shala. Në ko bëtë gati William Brown të skuadra e vllaznimit për të inkuadruar me Gjasa në vend të Burim Zekiqit. 5 personalit të Burimit prandaj edhe detyrohet të ulet. William Brown dhe ta zëndësoj atë. Bunjaku qëllon edhe të lirën. Përsëri kthehet e përsia në 13. Kosh e kanë vështirë thjellin topin e loj, ka përfunduar koha prej 8 sekundave për dalur në fush, në fushën kundështare. E në top i dërsuar në një farforme të ati Koshi. Dojtë e shojë mirë, shojëm tani Koshi për Dodd. Qarkullimi topit, Harris për një tjetër treshe, jo të shënoj gëtë herë, dhe Chris Harris në kron tjetër, rebound në mbrojtje.
Bunyoku. Da Sean Davis. Da Sean Davis. Duk sikur humbi ekuilibrin në vrapë sipër dhe tani do të shkojë në një floater që nuk funksionoi për të. William Brown siguroi reboundin për skuadrën e Vllaznimit, vetëm reboundi i tretë. Arber Sinani shkon i vetëm, nuk shënon larg për të shënuar Sinani. William Brown nuk do ta vjedh këtë top, edhe pse devijoi 18 sekonda që ta kryej aksionin skuadra e Yllit. Kur kanë mbetur edhe 3 minuta 5 sekonda, Pepaj për Davis. Shirko në pjesën e lartë të Chelsea-t, ja del shënon. E lehtë kjo duket për Shirkon. 78-63. Jordan Harris. William Brown. Për atë koshin. Ne pasim shumë mirë për Arber Sinanin, por e vështirë për ta për Poi pasta. Davis. O, një pasim shumë i mirë për Chris Harris nga Valon Bunyaku, mirë po Harris nuk arrin të shënon. Do të jenë dy të lira për Chris Harris. Sakt, në të dyja, 80-63. Për herë të parë në lojë i Meri, është ulur Valon Bunyaku pas një ndeshje shumë të mirë sonte. E me shumë gjasë, a kjo dhe tjetë fitoria e pare Golden Eagle Yllit në këtë kampionat. Kampionët pas 5 gjirove të shënojnë fitoren e parë. A tik koshin një ditër pasim jo i mirë për Arber Sinanin. Dhe një top tjetër i humbur i Vllaznimit. E kanë mbytur lojën e Vllaznimit sonte topat e humbur. 16 topat humbur. Chris Harris. Me fauli Demonte Dodd. Dy tjera lira për Chris Harris, që gjithashtu në kran tjetër ka qenë nga më të mirë të skuadra Yllit. 14 pikë, 7 rebounde, 2 blokada. Gjuajtjen tjetër të lirë për të shënuar 81-63. Në dytën i pasakt, William Brown. Aksionin e radhës Jordan Harris. E shënon më në fund atik koshi, i pa fat në shumicën e gjuajtjeve në pjesën e parë. 81-66. Davis do të depërtoj, blokon nga atik koshi Jordan Harris. Arber Sinani. Lëkoa këtër nga Chris Harris. Në të kene në 13 sekunda tjera skuadra Vllaznimit. Se ta kryen këtë aksion, William Brown, lëviz shumë mirë, arin që në. 81-68, kam përshtypjen që janë gjallur vonë skuadra Vllaznimit. Ylli kreu punën e vetë, perfekt që minutën e fundit ta luajnë me shumë pak stres. E do të konsumojnë tërë kohën e aksioneve të radhës
do tjetë shumë e letë fitoria për ta pastaj. Davis për 3, nuk shënon këtë herë. Përfundon topit ati koshi. Dot. Ishte i vetë marë për Sinani, nuk e shërbeu Dot. Shkon vetë këtë herë, jo të shënoj, për është Brown atje. Për ta kontroluar dhe për ta përplasur topin me dy duar në kërë. 81-70. 20 sekundat e fundit. Thjesht duhet ta mbaj topin deri në fund të këtij aksioni. Më pastaj do mbetet vetëm 1 sekond për skuadrën e vllaznimit. Davis për Pepa i cili provon për 3, jo çnoi. Dodd. Kështu do mbyllet loja 81-70. 11 përpara në rezultat arrin ta mbyll lojën skuadra yllit. Për çënuar gjithashtu fitoren e parë në këtë edicion kampionët, është i raport që fitojnë këtë edicion, dhe kjo është festa e Zebrailave në hapjen e fitoreve këtë edicion të skuadrës kampione. Pas pak do të jemi edhe me intervistat e Franco Sterles dhe Adis Beqiragicin.